Gazeta Zërin në numrin më të ri do të sjellë një rrëfim ekskluziv për familjet kosovare që strehojnë fëmijët e braktisur derisa dikush t'i adoptoj. 40 familje kosovare kanë hapur dyert të strehojnë deri në adaptim fëmijët e braktisur, ndërsa ka raste kur prindërit shqiptar strehojnë edhe fëmijë serb. Sipas këtij rrëfimi, komuna e Gjilanit prind me numrin më të madh të fëmijëve strehuese për fëmijët e braktisur, kurse Prishtina me numrin më të vogël.